Uh, tash, është më rëndësi se politika mos bëhet me folklor, mm -hmm. me patriotizm të me emocione. Po duhet jetë shumë racionale, shumë vizionare dhe strategike. Atë që Ali Ahmeti e thotë politik, ose shkolla politike, Ali Ahmeti dhe thot, politik me kokën okull, me zemrën zjatë. Mm -hmm. Që dhe thot, me gjakëtosi, po me pasion për atët që donë uh, don të arishtë. Në mënyrën se si zgjith, zgjithet prezidenti këtu, është e pa mundshme që një kandidat shqiptar të fiton në zgjede drejt për drejta. Në rastet tila... Përveç nëse ka një marveshje? E, përveç nëse ka një, një marveshje, po nuk mendoj që në këto kushtet ashtë është ka pjekurit një që një kandidat shqiptar të përzgjidhet drejt për drejt nga qytetarët për, për prezident. Në kushtet tila atëhere E, ju duhet bëni matematika tjera. E, mos lejoj, përsëri kjo ndarja geopolitike për endim, e, për endim lindje. E, ne në 2014 më promovuam konceptin jo prezidentit një anshëm dhe inicuam idem për prezident konsenzual. Nëse nuk mundemi drejt për drejt, atërë bëjmë një marveshje që prezidenti që do të zhjithë do jetë edhe vullneti jon politik. Nuk është më rëndësia i është Macedonas apo Shqiptar. Po duhet jetë konsenzual. Dhe prezidenti Pendarovski ishte kandidat i përbashkët i LSDM-s dhe BDI-s, që ishte për herë parë. Dhe ishte një histori e suksesi dhe fitoi. Ne mendojmë se përsëri, duke qenë në këtë udhkryq, duhet të kemi një prezident konsenzual pro-europian i cili duhet fiton zgjedhjet. Dalja me kandidat ende nuk është e definuar, varsisht se si do dosilën faktorët të tjerë politik, po unë shpresoj se gjithë bashkë dhe gjimë fuqi për të ruajtur kursin e Europian edhe të prezidenca. Kur jemi të kësgjedit parlamentare, kam dëgjuar një intervjist kreu të bëmëros, Zotë Miskovski, që si li thotë do të bëjmë koalicion me partitë opozitare, shqiptare. Um, mendoni që bëdëjia në, në përthemi legislacion në ashmë ose në qëvrin në ashmë më tjetë opozit, nuk mundet vullneti i shqiptarve të definohet nga preferensat e liderve politikë maqedonës. Kështu ka qenë në Kosovë në kohën e e, e, e ose atë kohë. Kur përsaktoheshin liderët në Kosovë, në Beograd, e, Morina e tjerë. Nuk është e o kohë në maqenit veriut, ku liderët maqedonës do përsaktojnë se kush i, i përfatsonë shqiptarët vullneti i qytetarit shqiptar do përcakton se kush do jetë në, në qeveri. është bërë një gabim në 2006-2008, kur partia politike që mori më pak vota u fut në qeveri, ajo qeveri për disa muaj u e, uh, ra, për shkak se marveshja e ohrit nuk e njeh atë mënyrë të përfasimit. Uh, mekanizmi i badenterit, mekanizmi i shumicës dyfisht, nuk lejon që e, këto instrumentet të, që pengojnë majorizimin të e, bëjnë punën e vetë. Dhe prandaj është e pa mundshme, edhe pse kjo fletë shumë keqë për partit politike, kur një kundërshtar i orientimit e Europian shtetit, një kundërshtar i marveshe sohrit, i gjuës shqipe, i të drejtave shqiptarve, preferon disa parti politike. Ka diskutimin nga, u, keni informacion, ka diskutimin nga...